Titull kryesor të gazetave shqiptare e premte 8 nëntor 2013. Panorama. Rimbursimi i TVSH-s, vjedhja 5.2 milion dollar, arrest kryetatimorëve. Zbulohen skelet ligjore me 11 kompani kineze. 2 zyrtar në pranga, ish kreu i tatimeve të Tiranës dhe 6 vartës shpallën në kërkim. Protestojnë ambientalistët se i dini kundër, meta nuk kemi kapacitetet për armët kimike. Kërkonin skrap në minjerën e braktisur, vdesin 5 të rinj, galeria përpinë dhe 2 minator. PD protesta me 2000 leksha me fytyrën e Ramës në parlament. Çmimi karburanteve hetim për pakt mes kompanive. Gjykata pro banorëve zhbllokon pallatin. Të shpëtojmë votën nga Blendi Fevziu, paradokset e qeverisë Rama nga Blendi Kajsiu, mbi disa parime për korrigjimin e sistemit universitar nga Romeo Gurakuqi, frika nga gjobët, deputetet heqin makinat nga trotuari. Gazeta Shekulli, Korça, PD protest me 2000 leksha fals. Opozita ironizon sjedit në Korçë, Rama 100% me opozitën, vota është e shenjt, po mundet faktojeni demokratët të hënën protest në bulevard. Armët kimike Arvizu ka nisur përgatitjet. Skandali me TVSH-n pranga dy tatimorëve 5 në kërkim. Edi Rama para drejtësisë, çdo kush që shkel ligjin, do të mund të gjeni punë edhe nëpërmjet celularit. Ankth për 3 të rinj në minier, dy vëllezërit digjen duke shpëtuar vëllain, familjarët nxirrnin skrap për bukën e gojës. Gruaja e Arjan Hamollit është gjallë, i ra celulari dhe dikush e mbylli. Tretë është dukur ende në galeri. Nxirren trupat e dy vëllezërve, operacioni në Pogradec pengohet nga gazi, dy minator vdesin në Librazhd. Kuadri juridik për armët kimike. Gjykata zhbllokon pallatin e Bashës, i nuk bllokon 10 katshin në Lezhë. Fillon me armë fqinjin bashkë me të birin, ndalohet Ademallçi. Gazeta Shqiptare, varfria vret 7 vet në Minjera, babai i dy djemve të vdekur nuk e dija që do shkonin aty, mbledhin skrap për bukë, shteti i mbyll galerit, mort në familjen Hamolli shuhen 3 fëmijë, 5 kushërinj dhe 2 punëtor humbin jetën në galeri, mesazhet e politikës. Daily Mail publikon skandalin, deputeti anglez në akuz për afera të pista në Shqipëri, Mark Pritchard u fut në kurth nga gazetari i maskuar si biznesmen. Meta, s'kemi kapacitet për shkatrimin e armëve kimike të Sirisë. Na bën Andoni armët kimike dilem servilizmi. Duma bashkon politikën, libri i parlamentit të ndahet në dy dhoma. Blerja e votës Basha protest të fuqishme. Kryeministri Edi Rama, ne nuk jemi zgjedhur për të kënaqur opozitën. Kryetari i PD-s miting të hënën para kryeministrisë në Evran demokracinë. Shefi i shtabit Jeronim Bazo, reforma që do bëjnë ushtri. Arsimtarët tre kategoritë që rrezikojnë t'ikin nga puna. Gjykata u kthen banorëve shtëpit, vendimi i plot. Arrestojnë funksionarët e tatimeve në kërkim 7 të tjerë. Shqiptarja.com. Hartohen planet, marincat amerikan do të ruajnë armët kimike bashkë me arsenalin sirian në Shqiprim vinë dhe komandot e SBA-s. Nga vendi janë larguar deri tani qindra ton lëndelmuese në inventarin e ushtrisë, ose bëhe vion projektin për istokimin e fuqive me substancat rezikshme. Visa zhiti në gjinjë vëllim të shokut e mverë automatiku deri në komunizm, Teodor Laço, fjalimi shokut e mverë një dritë e madhe për ne, publikohet vjesha e vitit 1972. Policia pranga shoferve që lëvizin pa dokumenta, vetëm 18 arrestime në kavajt të kapur pa letra. Për të marrë shinat dhe kromin, 7 të vdekur në Minjera. Korça PD tërheq aleatët në protesta, lek në seancë. Vjedhja 5.4 milion euro e TVSH-s pranga tatimorëve, skema e mashtrimit. Porto Romano, çfarë po ndodh me trojet e Fazliçit dhe Tecin me qymyr guri? Satirë politike nga Arben Duka, këshilla falas për Bashën dhe opozitën. Goja që shqipton fjalët e ligjit, koment nga Elir Dhima. Gazeta Dita. Oldashi bëhet dash pas kuintat e një fjalimi në kuvent. Çfarë ndodhi dje në sallën e parlamentit? Fjalimi i papritur për Korçën i Sokol Oldashit dhe një detaj nga dita politike ish rivalit të tij. Një informacion kurioz për Bashën, ku dhe pse ngjitet çdo mbrëmje në katën e 14 ABA Center, kreu i ri i PD-s. Apo synon çifti dy bëta këtë Korçën në shkakun e kërkuar rastshëm prej 2 muajsh për të nxjerrë PD-n në rrugë? A do të ndodh me Korçën ajo që u tentua pas sukses me në punësin civil dhe provokimet e javëve të fundit? Pse Berisha i kërkon me ngulm protestat para dimrit? Shëndron pas fjalëve të Oldashit dhe si do të reagojë PD-ja ndaj tij. Galerit vrasin 7 fukarenj, japse tragjedia ishte e dhimbshme, shokuese, por e paralajmëruar. Një korrespondencë mes Alb Minjera dhe zyrave të shtetit. Jo më gjoba, nëse je pa patent ose i derur në timon, tani arrestohesh. Kanë dëmtuar bustin e Zogut në Tiranë. Disa krahasime mes Ramës dhe Bashës, flet gazetari që konsultoi Le Monde për intervistën me Ditmir Bushatin. Gazeta Tema, galerit e braktisura marrin 70 njerëzish në një ditë. Protest kundër armëve siriane, Arvizu, vendet e përgjegjshme duhet të ndihmojnë. Nishani liron Gjungshin, dekreton Jeronim Bazon, pranga zyrtarëve të tatimeve në kërkim 5 të tjerë. Për dënis protestat, paloka të hënën dalin para kryeministrisë. Gjykata administrative heq sekuestron mbi pallatin e Bashës. Oldashi e ka me të gjithë, a do merremi seriozisht me çështjen e blerjes së votës? Editorial nga Merobaze, pse nuk pranohet opozita e Oldashit? Opinion zgjedhje që dëshmuan se Kosova ka ndryshuar. Kultura e votës dhe kultura e hajnave. Antena brenda familjes, shënime nga ditari doktorit, një komplot kundër Palma Dimecila në Tiranë.
Gazeta Shqip, minerat 7 të vrarë në një ditë, 5 djemë të një familje e vdesin duke kërkuar bukur në galerit e braktisura në Pogradec. Shëmbja vret 2 minatorë në Librazh, tragedit zbulen më katët e qeveris, Metesh për fill 4 kërkesa ruajtjen e minerave të mbyllura. Votat e Korçës ndezin kuvendin, Rama opozitës verifikojeni në prokurori. Disa mendime për drejtsinë kushtetuese nga Luan Omari. Shqiptarët nuk kthehen në politikën berishiste nga Zamira Çavo. Arrestohet drejtoresha e kontrollit tatimor, mashtrimi me TVSH 2 në pranga 7 narrati. Korrupsioni dhe shpërdorimi i detyrës dënohen me kusht. Mësuesit kërkojnë rritje pagash dhe shpërblime. Bankat e huaja larguan 230 milion euro nga Shqipëria. Kur vajzat çeke dashuronin ndjenjë shqiptar. Shkurtimi i karburantit Fino voton kundër nismës së qeverisë, gjykata shpëton nga shembja pallatin brenda në det. Shqiptari nishanit në krye të ushtrisë, Meta nuk na i mbajnë supet armët kimike. Gazeta Mapo, minerat kthehen në Varreza 7 të vdekur në kërkim të skrapit. Meta, armët kimike nuk kemi kapacitete, s'marrim përgjegjësi që si mbajmë dot. Promovimi i librit 12 tezat liberale të Grida Dumës për alternativat e zhvillimit. TVSH për kompanit fantazm, dy zyrtar tatimesh në pranga. Gjykata Rozoni nuk zhbllokon kompleksin jon në Vlorë. Bashkë marrëdhëniet e mia me Berishën dhe Oldashin, Rama deklarata e Erdogan në Prizren si e Kennedy në Berlin. Ai pallat duhet rrëzuar pikërisht pse është i ligjshëm. Nga Arjan Vasjari. Koha jon, kush e ka radhën për në prokurori, operacioni arrestime e investime ka nisur nga qeveria e re Edi Ramës. Qytetarët e thjeshtë duan drejtësi dhe mbajtjet premtimeve për penalizim të cilit do zyrtar dhe politikan që ka abuzuar me ligjin. Pse ky nxitim në shkupi Ramës nga Stavri Marko? Deputeti PS-s Kljosi duke marrë 20.000 lekëshin e trinjve të PD-s. Prangosja e një drejtoreshe, opinion. Tragedia asfiksoi në minier 7 njerëz në një ditë. Mashtrimi si zhvatën paratë të shtetit nga firmat fantazm. KLSH në një vit pa ditë 178 zyrtarë shpërdoruan 13.3 milion euro. Gjergji Leka të shpëtojnë brezin e ri nga muzika pavlera. Sot 8 nëntori komunistët në fest veteranët s'kan para. Sekretari i PS-s Muarrem Xhafa nuk i kemi tradhtuar idealet. Qëse u të mundsoj vetëm analizat e gjakut ankohen pacientët. Ne edhe koha jon nga Nikol Desi, mashtrimi bashkim finës se do të arreston dhe Nikol Desi, në vazhdo në botimi i ditut. Zëri poplit qeveria Berisha hëngri parate mbyllet së galerive të rezikshme. Rilindja demokratike të hënën protest qytetare para kryeministrisë kundër krimit elektoral në këmp kundër vrasjes së votës. Gazeta Integrimi, stabiliteti ekonomik është krye sfida jon, intervista Ilir Meta. Gazeta e Sportit, disiplina shmang të trazirat, frik nga përsëritja e rastit Taka i mbyllën dyert për shkak të sjelljeve të pahishme ndaj Partizanit, dënohet fusha e Skënderbeut. Ne flamurtarit do të ketë tifozë të pranishëm në stadium. Speciale flasin protagonistët, Skënderbeu më i fortë, lojtarët e kampionatit mendojnë se Korçarët janë ekipi për të mundur, është rritur cilësia. Çështja dete drejt zgjidhjes, Ali Mehmeti ofron një post. Skuadrat janë në ankth, ja kush rrezikon superioren. Liga momenti vështirë me besim ja dalim, pas tafilit dhe gocajt me besën edhe pa trajner. Rikthehet Arber Abilalia një armë për ingritjen, mungesën dhe Bylysi Josa me dhimbje koke. Perez Troket e Kanjeli, a e shisni Pogban, të mdhat bëjnë detyrën, Cana dhe Berisha kualifikohen. Panorama Sport, u shënoi dy gola Tirana do Zeqiri në janar, Babasi Dedes ofertë për drejtor teknik për s'ktheu përgjigje. Mesmëshori Vlonjat është objektivi kryesore e konfirmon klubi. Vendimi i disiplinës Skënderbeu flamurtari do luhet pa tifoz Dragon Taka e disiplina ngatron stadiumin me operën. Dënohet edhe Cana e arbitri Metas mund të më nërë për këmb. Fiton Lazio, Berisha bind në debutim. Anjeli drekon me Perezin për Pogban. Ortaku i Tohirit Interi tre blerje super në janar. Finale për Allegrin Sedorf akord me Djallin. Nuk është çështje televizive, është çështje kulture nga Besnik Dizdari. Zmijani kjo vllazni e kap Europën, jetë natë Mazreka jashtë forme, ja pse mesfushori nuk shkëlqen, Lika jemi në presion. Debjazi kthen Sadikun, dëmtohet Alban Meha. Moduli i lojës, Shvajni bëhet çështje,